Me nismën dhe mbështetjen e Ambasadës së Republikës së Shqipërisë në Kosovë, në ambientet e Drejtorisë Vendore të Policisë Kukës, u zhvillua një takim koordinues ndërinstitucional ku morën pjesë përfaqësues të Policisë së Shtetit dhe Doganave të Shqipërisë, si dhe përfaqësues të institucioneve homologe nga Kosova. Takimi kishte në fokus forcimin e bashkëpunimit ndërkufitar dhe rritjen e koordinimit institucional në funksion të garantimit të sigurisë, përmirësimit të menaxhimit të kufirit dhe lehtësimit të lëvizjes së lirë të qytetarëve dhe mallrave ndërmjet të dy vendeve. Në një postim të publikuar në rrjetet sociale, ambasadori i Shqipërisë në Kosovë, Petrit Malaj, theksoi rëndësinë e bashkëpunimit të vazhdueshëm dhe të strukturuar ndërmjet institucioneve të Shqipërisë dhe Kosovës, duke e cilësuar atë si një element kyç për ofrimin e shërbimeve më efikase dhe rritjen e sigurisë në zonat kufitare. Gjatë diskutimeve, pjesëmarrësit u ndalën në disa çështje me rëndësi strategjike, përfshi menaxhimin e integruar të kufirit, shkëmbimin e informacionit në kohë reale, koordinim operacional ndërmjet strukturave policore dhe doganore, si dhe adresimin e sfidave të përbashkëta që lidhen me flukset e lëvizjes, parandalimin e veprimtarive të paligjshme dhe rritjen e kapaciteteve institucionale. U theksua gjithashtu nevoja për intensifikimin e takimeve të tilla periodike si një mekanizëm i domosdoshëm për përmirësimin e komunikimit ndërinstitucional dhe për harmonizimin e praktikave të punës në pikat kufitare, veçanërisht në periudhat me fluks të shtuar lëvizjesh. Ambasadori Malaj vuri në dukje se këto tryeza koordinuese shërbejnë si platforma të rëndësishme për forcimin e besimit reciprok dhe thellimin e partneritetit strategjik ndërmjet Shqipërisë dhe Kosovës, në funksion të interesit të përbashkët të qytetarëve dhe të integrimit evropian të dy vendeve. Takimi në Kukës u vlerësua si një hap konkret drejt rritjes së efikasitetit institucional dhe përmirësimit të standardeve të sigurisë dhe shërbimit në zonat kufitare Shqipëri-Kosovë.